Foshnjat e sapo lindura 1-2 muajshe si dhe 5 muajshe vetëm një injeksion do t'i marrin të gjitha vaksinat për tetanusin e difteris, koltëmadhe, paraliz, verdhës, e llojit B si dhe hemofilin që shkakton meningjitin. Të gjithë fëmijët e tjerë që kanë marrë një pjesë të vaksinave të tilla, dozat e ardhshme do t'i marrin sikurse të sapo lindurit me injektime 5 valente. Të gjithë fëmijët që t'i nënshtrohen vaksinimit obligative që janë të moshës deri në 2 vjet, përfshirë edhe ata që kanë filluar tashmë vaksinimin, do të vazhdojnë t'i marrin dozat me vaksinat e reja polivalente, ndërsa foshnjat që duhet të fillojnë tani me vaksinim që në fillim do t'i marrin vaksina polivalente. Fëmijët, sikurse edhe deri tani, do t'i marrin vaksinat në shtëpinë e shëndetit. Fëmijët që janë më të mëdhenj se 1 vit dhe që deri tani kanë marrë këto vaksina, vaksina për sëmundje të tjera që nuk përfshihen tek ajo 5 valente, do t'i marrin veç, deklaroi Tanja Baevska Vuçkoviç, drejtoresh e shtëpisë së shëndetit publik. Vuçkoviç thotë se në këtë mënyrë nga 13 injektime për vaksinim, injektimet ulen në 7 për vitin e parë të jetës së tyre. Në këtë mënyrë do të evitohen edhe komplikimet. Nga gushti në të gjitha qendrat e imunizimit do të ketë vaksina 5 valente, ndërsa prej shtatorit edhe ato 6 valente. Sipas autoriteteve, shteti ka bler rreth 50.000 doza vaksinash, ndërka që deri tani prindrit këto vaksina i kanë bler ilegalisht pasi nuk mund të blieshin privatisht te ne. Një pjesë e prindërve ishin të detyruar të dërgojnë fëmijët e tyre për vaksinim në shtetet fqinje, Serbi dhe Greqi, por prej tani me blerjen e tyre i jepet fund praktikës së tillë.